Nuk ka kohë për të qarë për mundësinë e humbur ndaj Laçit. Kuksi ka sot një ndeshje tepër të fortë në Super League në fushën e flamurtarit, sfidë që nuk është as pak e lehtë. Gjithsesi, trajneri Armando Cungu nuk druhet, por i vendos vetes dhe ekipit objektiv maksimal, fitoren. Normalisht duke pas parasysh edhe organizimin, kontingjenti që i kanë dispozicion, që cili është një kontingjent kualitativ, natyrshëm, që është një ekip jo i lehtë, megjithatë edhe Kuksi ka emrin e vet, ka ambicien e vet, ka cilësinë e vet, nuk kena pse i druhemi absolutisht as edhe një vëri kundërshtar. Gjithsesi, Kuksi krijoi dyshime pas barazimit me Laçin në javën e parë të kampionatit. Kam ndryshu disa individ, sa i përket formacionit, natyrshëm. Sigur se pres dhe shpresoj në edhe aspektin fizik, ose ishe i vetëdijshëm, në ishen e partë Laçit ekipi ishte jo me freskin e duhur, dhe pas për asyrë se nuk ishin bërë 3 ditë plota për ndeshjes me torpedin kurë të Europës. Cungu thekson e diçka tjetër që si pas ti është munges në ekip. Normalisht dëshira si mund tjetë jemi, jo vetëm jemi, po drejtuseve, dëshira si të vinë sa më shpet. Kam thënë edhe herë tjera dhe vazhdojt mes si vetë nukcion, jo vetëm unë, po drejtuse me në kry presidenti, edhe pse kanë metë shumë pak në dispozicion, shpesojnë të vinë edhe një lëtare i cili mërë përgjësi, dhe normalisht të regon vlera.